Mirë më mashë ku e së të ndëruar dhe mirë si o gjejmë edhe me këtë emision Pro Vita. Dhe sonte, do keni rastin të mësoni shumë qka, por gjithashtu edhe të informojni rreth të rëndësis imunitetit, por gjithsesi edhe konsumimit të vitaminave, por atëherë kur mjeku thot jo ashtu si kove të fundit, po shofim se duke dashur të parandalojmë infektimin ose infekcionin me virusin COVID-19, gjatë gjithë kohës po konsumojmë vitamina, mineralet të cilat kemi dëgjuar se bëjnë mirë për të parandaluar apo trajtuar në mënyrë vetanake fatkeqësisht të COVID-19, por nga ana tjetër është rrit edhe numri i personave të cilat pa u konsultuar me mjekët shkojnë në barnatore, kërkojnë vitamina, minerale, por kërkojnë edhe antibiotik të ndryshëm, do me thënë si në cilat raste duhet të konsumojmë vitamina, cilat janë ato vitamina që duhet të konsumojmë edhe kur nuk jemi të prekur nga COVID-19, por gjithsesi edhe kur eventualisht jemi me COVID-19, do të mësojmë nga ligjëruesja jonë, ose thëmë sakt, profesoresha Nexhibe Nuhiu, farmaciste dhe profesoresh në Universitetin e Tetovës. Nderimet e mija, profesoresh, fillimisht faleminderit që ndatë kohë pranuat ftesën dhe jeni këtu për ne dhe për shikuesit tanë, për të na dhënë ca informacione. Mendoj se kësaj radhe do të na vinë mjaft mirë nëse ne e dim se në cilat raste të konsumojmë vitamina, minerale, po pse jo edhe të mos keqë përdorimin e antibiotikëve. Mirëmbrëma, së pari dëshmi t'ju faleminderoj që më keni bërë ftesën. Gjithashtu do t'ju përshëndet dhe t'ju përgëzoj për punën ju që keni bërë, që vazhdimisht po ndani informacione me të nevojshme për popullatën. Gjithashtu shfrytëzuar të përshëndet edhe shiqësit të cilët do ndajnë kohë që të na dëgjojnë, se do pak këto informacione do të jenë të nevojshme për popullatën të cilët na dëgjojnë. Në fillim, profesorish, eventualisht keni ligjëruar për këto tema me studentët e juaj? Jo, pasi që ne... Nuk është në plan programa, po jo? Jo, nuk është në plan programa, mirë po më tepër për këtë temë kanë ligjëruar virologët, epidemiologët. Por për imunitetin, ma mërmenja se po. Tema kyqe, profesoresh, emisionit tonë të sotë më është COVID-19 dhe imunitetit, do të thotë. Mund të nashëroni fillimisht për shikuesit tanë, ku është roli imunitetit, qëfar do të thotë imunitetit dhe si funksionojmë ne me këtë qështje? Të fillim me imunitetin. Imuniteti është aftësia e organizmit tonë që ti njohë patogenet, ku bëjmë pjesë bakterjet, viruset, edhe ato që ti luftoj. E tash që të tregojmë, që është mirë që të tregojmë cilat që liza, si ndodhë kjo mbrojtja e organizmit tonë nga agentët patologjikë. Në mbrojtjen e organizmit nga agentët patologjikë, marën pjesë disa që liza, si që din që lizat e barda ose leukocitet. Këto leukocite pas të ndahen në fagocite edhe në limfocite. Pas farë kanë fagocite? Në fagocite pas të e kanë edhe pjesë të neutrofilet edhe makrofagët. Pas të cilë funksioni e tyre? Neutrofilet bëjnë shkatrimit direkt të agentit patogen, kurse makrofagët bëjnë coptimin dhe këto pas të e përgatisin të japon fagociteve që ato t'i gëltisin dhe me të e shkatrojnë agentin patogen, bakterien apo viruset. Edhe tjetër kemi limfocitet, me thënë grupin e qipsave të barda kemi edhe limfocitet. Limfocitet janë qelizat të cilat kur futet në agentin patogen, ato ndajnë në qeliza B dhe në qeliza, qumohen mitozën ndajnë në qeliza B dhe në qeliza T. Qelizat B, pastaj, ndahen qelizat B, këto limfocitet B janë qelizat të cilat prodhohen në palcën kockore edhe maturohen në palcën e estrave. Këto qeliza me fuqen e agentit vjen drejt ndahen në qeliza plazmatike edhe në qeliza kujtes. Dhe cili është roli i këtire qelizat të din pak? Qelizat plazmatike janë qelizat të cilat me njëherë reagojnë gjatë fuqës sa agentit edhe me njëherë reagojnë në përgjën imunitare duke produar antitrupsa.
kurse qelizat kujtes janë qeliza të cilët kur futet agenti, do të thonë nuk veprojnë më një herë, nuk japin përgjigjen primare të imunitetit, mirë po këto qëndrojnë aktivizohen atëherë kur organizmi vjen në kontakt edhe një herë me viruset apo bakteriet, edhe atëherë këto qeliza krijojnë një numër të antitrupsave të cilët e asgjësojnë shkaktarin. Edhe kjo do të bëjë që imunitetin, do me thonë, mbroqja afatgjate të organizmit nga njësa gjene. Për shembull, këtu kemi rastin e virusit të shitave, virusit të lijes, frutrave të ndryshme apo njëherë infektojmë, pastaj edhe njëherë tjetër nuk do mund të infektojmë nga ky virus, për shkak se qelizat kujtes, do të thonë, bëjnë mbrojtjen afatgjate të organizmit nga agjentët patogjenë. Edhe tjetër, përveç qelizave e limfociteve B, kemi edhe limfocitet T. Limfocitet T janë limfocitet të cilat krijojnë mbalcën kockore dhe maturohen në timus, e cila është një gjendje para tiroidit, gushës. Këto qeliza limfocite ndahen në qeliza helper edhe në qeliza vrasëse, të cili është roli i të tyre dy qelizave. Qelizat helper janë qelizat të cilët krijojnë disa citokina, dhe këto qeliza i ndihmojnë limfociteve B që të stimulojnë, që të prodhojnë antitrupsa në rastin e kontaktit me antigjenin ose me agjentët patogjenë, më thënë bakterit edhe viruset. Kurse qelizat vrasëse të limfociteve, këto qeliza prodhojnë disa substanca kimike të cilat njerë e vret agjentin patogjen ose e shkatron agjentin patogjen. E mbaruam gjithë kjo dhe me thanë se si funksionon, si bëhet mbrojtja e organizmit ndaj agjenteve patologjik, edhe një shari virus. Kemi imunitet të cilin e fitojmë gjatë lindjes, por kemi edhe personat të cilin dhe me thanë kam problem qysh në fëmiri, në kohën kur dhe me thanë pas lindjes, disi e kanë vështirë dhe nuk kanë imunitet. Imunitetin kemi të lindur dhe të fituar. Imunitetin e lindur, me thanë në është imunitetit cilin ne lindim të me e përfitim nga nënat, në zonë antitrupsat që janë bartur nga nënat të fëmija, edhe imunitetin e fituar e kemi imunitetin të cilën ne e fitujmë gjatë jetës, gjatë kontaktit me agjentë ndryshëm dhe e fitujmë imunitetin. E tash, në qofë se ne kemi një dietë të shëndetshme, me thonë atër kemi një sistem imunitar të shëndosh. Mirë po, tash, jeta sedentare, angazhimet, stresi në punë, lodhjet e ndryshme, dieta e varfër me vitamina dhe minerale, këto bëjnë që të vjen drejt te zvoglimi i imunitetit. Si mund ta dim se kemi problem me imunitetin dhe kemi imunitetin pakës më të dobët? Unë e di se më duket leukocitet tregojnë nëse i kemi në nivel shumë të ultë, apo jam gabim ndoshta, nuk di. Që të dim se kemi një imunitet dobësuar, mund të kemi më shpesh lodhje. Po? Mund të kemi lodhje, ose infekcionit të shpesh, infekcionit bakteriale mund të kemi më të shpesh. Ajo që përmendet leukocitet, dhe me thonë, në që fëse bëjmë teste, ose pasqyra klinike të gjakut, atër do kemi një rritje të nivellit të vlerave të leukociteve. A, që në ka rritje, jo nivell të ndë? Jo, rritje. Kemi rritje të vlerave të leukociteve, dhe me thonë, kemi prezencën e bakterjeve në organizëm, nësëma organizëm nuk mund të t'i mbroj, nuk mund të t'i luftoj këto agent, edhe pas të kemi edhe paqin e infekcionive, ftohje të shpeshta, stres, depresion, edhe këto të mund t'jen si pasoj e mungesës vitaminave, ankset e ndryshme, pagjumësi, edhe këto janë si pasoj mungesës të vitaminave dhe të mineraleve. Që do të thësë edhe kemi imunitetet dobët, apo jo? Pa. A shkojmë tani, profesoresh, për temën kyqet të emisionit? Besoj se edhe ju e dini nga se keni kontakte edhe me kolegë, po ndoshta edhe merin edhe me farmacien, ndoshta edhe farmaciste, edhe jashtë fakti që ligjeroni apo jo në UTO. Po, edhe merin edhe me farmacien. Po, merin edhe me... Janë apo jo në rritje kërkesat për vitamina, për minerale? Ne shpesh kemi dëgjuar dhe shpesh e dim se
kemi shumë persona të cilët mundohen që ndoshta edhe përmes ushqimit të marrin vitamina, po jo radhherë shkojmë në banatore dhe kërkojmë vitamina të ndryshme. Vitamina tani besoj se nuk është problem nëse i teksojmë që më së shpeshti, sidomos kohëve të fundit, janë vitamini C, përmendet vitamini D, B, e kështu me radhë. Si është gjendja momentale? Me që vinin nga tetova, le të fillojmë me tetov. Është apo jo, po kërkesa në rritje sipër për që pastaj të ndalemi, ju lutem të na sharroni se në cilat raste ne nuk guxojmë të marrim më tepër se që duhet, dhe me thënë se ne nuk dim sa është nivelli i vitaminave të cilët duhet t'i pusim në organizëm dhe i marim dhe me thënë pa u konsultuar me mjekët. Është vërtet me thënë me paracitin e pandemis globale, COVID-19, ose në përbanatore është rritja e kërkesës përdorimit të vitaminave edhe të minerale. Pre vitaminave të cilët mësë shumë të janë në kërkes, janë vitamina D, vitamina C, edhe prej mineraleve kemi kalciumin, magneziumin, zingun kemi, selenin, të cilët të janë në kërkes më të madhë, më të nga e pasinjen, dhe si të përshkimi edhe nga mjekët. Për këto, me thonë mjekët kam pa të arsishme, se këto vitamina dhe këto minerale ndikojnë në përmirësimin, në forësimin e sistemit imunitar, për të imunitetit. Shkojmë një nga një, për shembë, të flasim për selenin. Cili është roli i selenit në sistemin imunitar, për shembë, selen është mineral i cili ka dhe efekte tjera. Me thonë, mirë, po ne do të fokusohemi më tepër, pasi që e tema dhe COVID dhe pandemin dhe imunitetin, do të fokusohemi më tepër në... Po, më tepër qëllimi këtij emisioni është që për shembë, ndodhë që edhe po gabojmë, doktore, se gjatë gjithë kohës po konsumojmë vitamina, minerale, me nevoj, pa nevoj, pa konsultim me mjekun, pastaj vinë këtu me njerë edhe kërkesat e antibiotikëve të ndryshëm, është problem në vete, doktore. Atër filloj me selenin. Cili është roli i selenit, me thënë, në sistemin imunitar? Organizmi jonë, për shembull mëlçia, krijon disa radikale të lira për të bërë detoksifikimin e organizmit. Njëjt është edhe me qelizat e bardha të gjakut, që leukocitët që thamë që marrën pjesë në mbrojtjen në sistemin imunitar. Qelizat e bardha krijojnë disa radikale të lira, me anë të cilave i shkatrujnë agentët patologjikë të qënë virusët edhe bakterjet. Eta, cilin është roli i selenit në organizëm? Seleni ndikon në sistemin imunitar duke e penguar dëmtimin oksidativ. Me thonë, e mbron qelizën nga dëmtimi oksidativ. Dëmtimi oksidativ, stresi oksidativ, është një proces ku qeliza në ndikimin e agentëve patogjenë, ose në ndikimin e, në që se lirëm oksigenin e lirë në për organizëm, atëherë qeliza firmon disa radikale të lira, që të mbrohet nga agentët. Mirë, por në që se krimi radikalve të lira është më i lartë atë sa duhet, edhe nivelli antioksidantëve në organizëm është më i ullët, atëherë bënë që këto qeliza që të shkatrohen. Në që se shkatrohen qelizat e bardha, atëherë ne nuk do të kemi mbrojtje të organizmit nga agentët, nga virus apo nga bakterit. E këtu është funksioni i selenit, me thëmë është si antioksiduës dhe mbron qelizën nga dëmtimi oksidativ, që mos vidrit e shkatrimi i qelizave bardha dhe pastaj që mos të mbrohem nga agentët patologjikë. Kisha dashë dhe me thëmë, po. Gjithashtu seleni pengon edhe mutacionet virale, me thënë ndryshimet të cilët i bën virusin në... Po, edhe me thënë, ne i përmendëm këto, mendoj se s'ka nevoj më tepër, veç t'i përmendim, ose të regojmë se cili vitamin, ose cili mineral ndikon, se ato do jenë, dhe me thënë, informacione jo shumë të kapshme për të gjithë, dhe me thënë, populatën, me gjithat, dhe me thënë, jeni profesoresh, ndryshë është në ligjerata, apo jo, ndryshë është e kolegët. Letjemi më, dhe me thënë, më konkret për populatën tonë. Ideja, dhe me thënë, ishte që ta dim dhe të namësoni, se nuk është vetëm fakti që
shkojmë banatore, të marim vitamina, të ngarkohemi me minerale, të konsumojmë, do me thonë, gjitha ndështa edhe gjitha për një herë në brenda ditës kemi personat të cilët i marin, qoftë nga fobia, qoftë nga ajo që po dëgjojnë, do me thonë. Po, përkëllim të ndërlidhi me ato, si me thonë, me krimin e situatës së Covidit, një panikë është në rritje. Seleni tash përveç se të ndikojnë në sistemin imunitar, do me thonë që mbron organizmin, në sistemin imunitar që të mbrojt organizmin nga bakterit dhe viruset, seleni ndikon edhe në stresin, me thonë, në regulon gjendjen e humorit. Në regull, po, okej, doktoresh, atër shkojmë kështu, do me thonë, edhim... Të pacientët të cilët të kanë diabet, për shembu, të pacientët me smunje të zemrës, edhe të pacientët me hipertenzion, seleni nuk shkakton dhe një qregullim e kjese marëm doza më të larta. Mirë, por në qofse seleni meret me vitaminën C apo me vitaminën E së bashku, atëherë mund të ndiko vetëm në përmirësimin e këtire gjendjeve. Kur mund bëjmë dëm, doktoresh? Kur mund shkaktojmë dëm në organizmin tonë nëse marim gjitha këto vitamina, se edinë e revert? Gjithashtu ndikon në funksionin e gjendës tiroide, dhe me thonë e regulon funksionin e gjendës tiroide, nuk duhet të marëm selen në qoftë se pacientin i cili përdorën antikoagulansë. Me thonë banat të cilët ndikojnë në koagulimin e gjakut, me thonë kundër pikset së gjakut, të këto pacient nuk duhet të marëm selen, por asje se këto e ullin nivelin e efektin e antikoagulantë. Qëfë se ullet efekti antikoagulantë, atër do të kemi gjak djetit. Me thonë, të këto pacient nuk duhet, ose do të të imarëm, do të të konsultohen zdoher me mjekun. Dhe me thonë, se edhe konsumimi te për të gjitha vitaminave që i përmenëm ne, mund të shkaktoj, dhe me thonë, problemet tjera më seriose. Duhet të kemi kujdes, dhe me thonë, me ndërveprimin, me banat që. Tështu në qëfë se marën barbiturate. Vetëm ju lutem se me emra, unë nuk dita cilat janë generike, nuk kemi neve leje, dhe me thë nuk uzojmë të përmenim vetëm emra të përgjithme, se nuk jam lajike e farmacit. Jo, këto janë emra generike, ose grupe të banave. Po, grupe ju lutem, vetëm e grupe, jo konkretisht po ilaqe. Edhe dhe këto, dhe me thë bënë rritin e efekteve ansore të barbiturateve. Në regull, ose disa, besoj se edhe ju e dini që tashmë është problem në vete edhe konsumimi te për ti antibiotikve. Pse, doktoresh, profesoresh, më falni, nuk mund të konsumojmë antibiotik. Ne disa herë në provita me shumë mjek të fushave të ndryshme të mjekësis kemi trajtuar për rezistencën ndaj antibiotikut dhe se nuk duhet i keq përdorim ose të marim, do me thonë, antibiotik nëse nuk na këshillon mjeku. Tani është një situatë krejtësisht ndryshe. Tani ndoshta shpeshere dhe për një kolitje shumë të thjesht duke pasur frikë nga COVID-19, qytetarët të caktuar shkojnë barnatore me insistim, do me thonë, duke insistuar të mjeku, për shpeshere dhe pa gjenë mënyrat e veta marin antibiotik dhe konsumojnë duke dashur të parandalojnë në përketësimin e gjendjes, edhe nëse nuk është konfirmuar se është me COVID apo jo. Si e sharoni ju këtë, fillimisht normal, ekziston kjo apo jo, e keni parë ju këtë apo jo në... Kisë përdorimi antibiotikve... Edhe a është duke u keqë përdojë COVID fundit? Ashtë mirë po me një nivel pak më të ullët, jo në krasim të një kurse e me vitet e kaluara. Me thonë, të farë është një antibiotik, me gjësesedi dhe populata, me thonë, janë substantat të cilët pengojnë rritjen apo zhvillimin e mikroorganizma apo dhe shkatrimin e tire duke mos penguar organizmin e individ, mos ka këtu efektansojnë në organizmin e njeriu. Pse ne nuk duhet që t'i përdojnë, t'i kesh përdojnë antibiotikët, dhe tonë ne duhet që mos t'i kesh përdojnë si pasoj e paracinës të rezistencëve ndaj antibiotikëve. Shfarë është rezistencë antibiotikëve? Me thonë, bakteria, për kundrejt fuqës antibiotikut në organizëm, bakteria për sëri vazhdojnë të rritit, shumohat edhe të jepë efektin e vetë, me thonë, është rezistencë ndaj antibiotikut i cili ka shfut. Mirë po është një problem se bakterit se të formoj rezistencë ndaj antibiotikve, këto bakterie pasaj e bartin rezistencë dhe të grupi tjetër i bakterit. Në qëmë në qëfë se këto bakterie kanë qenë dikur të ndjeshme ndaj antibiotikut, ta që ato bakterie nuk janë të ndëmëtën janë rezistencë ndaj antibiotikut. E në kjo bënd që në thonjë dhe antibiotikut qërë që mos të kenë efekt në paraqitjen e bakterieve. Nga nga tjetër prodhimi i antibiotikëve është në numër shumë të ullët, edhe pasaj në hasmi problem në
Se gjenerata të reja nuk kemi ndo një gjenerata për e të... Në infekcionit e ndryshme të bakteriale. Më të moshuarit dhe përdorimi antibiotikëve dhe ata janë gjithashtu dhe me thënë persona, po është një emi se tek më të moshuarit nga informacionet që i kam dhe me thënë ata janë pakës më të vetëdijshëm se nuk duhet të përdorim, përdorim nga ne që llogarisim se jemi të pakës gjenerat dhe me thënë më e moshës e mesme dhe sikur janë ashkallojnë, por mosha më e vjetër ose më e shtyer nuk konsumon sa i diun e antibiotik, po u konsultuar me mjekun apo ndoshta jo gabim. Nuk, jo, ata nuk nuk konsultojnë, nuk konsumojnë antibiotik, më thon pa mos bën analizë, ndoshta ka bë edhe friga dhe paniku ose mos ke ndonjë edhe gjeni të komorbide. Më tepër intrigojnë komplikimet apo jo ata. Ato vazhdimisht më thon janë në konsultë me mjekun am dhe bëjnë përshkrimin e mendoj marrë antibiotik vetëm kur ka nevojë, do nuk konsumojnë ato antibiotik pa nevojë, sikurse mosha më e re për një 10 vjet i kërkojnë. Mirë po tash edhe popullata ka filluar të vetëdijsohet, edhe sikur edhe në banatorët më thonë nuk lejohet dhënia e antibiotikëve pa përshkrim, pa rezet. Po, jo vetëm tek fakti se mund të shkaktojmë një rezistencë, por do të thonë do ndalemi tani një çik nëse mundeni thjesht na sharroni, do të thonë pse nuk duhet të marrim antibiotik nëse eventualisht do të thonë jemi të prekur, por nuk jemi vërtetuar se kemi apo jo COVID-19, por ndoshta edhe jemi me COVID-19 dhe këtu ne laikët po kemi do të thonë droje se mos po na ketë sohët gjendja dhe disi po insistojmë të marim antibiotik. A mundet ju si farmaciste për shemë të nashëroni neve kur duhet të fillojmë të marim? Ate mjeku e thotë, ne idim se ju nuk shkruani do me thanë i lache dhe ju nuk i trajtoni pacientët, po me gjithat ju e dini do me thanë mënyrën se si funksionon, si ndikon antibiotik. I kemi personat të cilet marim do me thanë për një kolitje të thjesht antibiotik, duke dashur të parandaloj situatën, pasaj përketsoj gjendja dhe kur momentin kur ndoshta do duhet të filloj të konsumoj, nuk kanë efekt. Unë mendoj të tashmë në paracitë në kësaj situatës të Covidit. Ka ndryshuar që shka, po. Më mirë është që të mundohemi që të përforcojmë imunitetin, jo të mundohemi që të kërkojmë antibiotik. Edhe pse ekziston frika, paniku, se mos do të kemi ndonjë komplikacion, si që në komplikacionet e virusit, e koronavirusit, me thamë nga frika nga pneumonia, tashmë dhe vazhdimisht në gjojmë lajmet, numrin e rasteve, me thamë të shëruar, apo që ka ndru jetë, unë mendoj përsërit që mos kërkojmë përshkrimin e antibiotikëve pa nevojë. Kemi raste, ose janë raste shumë të rralla, dhe me thënë, që duke mos dasho që të regoj se është infektuar me virusin korona, për shkak të izolimit, edhe këto janë raste që të kërkojnë të marrë antibiotikë, me thonë pa mos është testu. Mirë po edhe këtë përsëri e marën vetëm me ozimin e mjeku. Me thonë të farmacisti nuk ka dhënje të antibiotikve pa reset. Mjeku, në qëfëse e shetarësishme, në qëfëse në bastë auskultacionit, në bastë pasqyrës klinike, nëse e shetarësishme se pacienti ka nevoj për marën antibiotikve, atëherë edhe e përshkruan. Në qëfëse nuk e shetarësishme, atëherë dhe nuk do e përshkujt. Me paracitin e situatës të Covid, sikur është bërë vetëdijsimi i popullatës, ndoshta edhe nga frika dhe nga paniku, që mos vjen të komplikacioni, dhe këto çdo herë kërkojnë konsultime të mjekut. Nëse kjo ka ndodhur, domethënë tani shpejt ka filluar të ndodhë kjo, se deri vonë ju e dini që në banatore nuk mund gjeni vitamin, ashtu, po pse jo edhe vitamina, apo edhe antibiotik të caktuar, domethënë, u tërhoqën nga se filluan qytetarët të marrin tepër edhe keq përdorimi i antibiotikëve. Prandaj, sipas asaj që ju e shihni edhe në terren edhe normal apo jo gjatë gjithë kohës e ndiqni edhe ju situatën, gjendjen apo me COVID-19, fëmijët, imuniteti, si do i kishit sqaruar këtë? Çfarë është ajo që do të kishit dashur të na sugjeroni në aspekt të gjithë ne mundojmë... Te fëmijët më tepër sugjerojnë, më thonë, të marrin ushqime të shëndetshme,
të pasura me vitamina dhe minerale, dhe më tepër në qoftë si shtesë, ushqime të marrë vitaminën C, e cila ka një efekt shumë të rëndësishëm në sistemin imunitar, sepse është antioksiduese, ndikon në rritjen e qelizave të bardha të gjakut, dhe me rritjen e tyre, do të thonë kemi edhe lufton agjentin patologjik, ose virusin apo qoftë edhe patogjenin. Shkojmë me një çështje tjetër, profesoresh. Nuk do të përmeni, do me thonë, emrat e ilaçeve, po kemi ilaçe që regulojnë temperaturën, apo jo, kemi temperaturë, simptomi parë që ndoshta është se kemi ndonjë infekcion, ndonjë problem shëndetësor, është temperatura. Dhe, shpesher ne dim t'i marim ato, si pas sugjerimit të mjekve, po shpesher mund t'i marim atër... Që ato t'i marim dhe si terapi simptomatike. Ashtu si kujtohet, ndoshta shumë më shpesh se çdo katër orë, ndoshta çdo tetë orë, ndoshta 2-3 për një herë, varësisht nga tani thash, s'paku nga ato që kontaktet që i kam ose nga këto informacionet që i grumbulloj, i mbledhin nga persona që takohem, qoftë me më të moshuar, qoftë me tri, qoftë me nëna të fëmijëve, nga frika, domethënë me të vërtetë kohëve të fundit kemi filluar ndoshta edhe pa dash, po pa dash, ose pa nevojë mund të konsumojmë këto ilaçe që ulin temperaturën, edhe këto kanë dëmin e vet nga ana tjetër. Ndoshta shefim simptome, ndoshta më është shumë hepatotoksik. Prandaj duhet të kemi edhe kujdes, më thonë që mos bëjmë me dozimin ose marrjen pa nevojë dhe të parastamojt dhe në antipiretikut. Sepse janë shumë hepatotoksik. Vetëm ka që ju disi e në regullë është të rajë parë që e në emision, dhe me thënë, më duhen pak ca informacione, dhe më duhen pak mënyrë më të zgjeruar, më të kapshme për shikuesi, dhe me thënë, regullë, shkojmë me këto çështje tjera, dhe me thënë, kam të gjuar se edhe konsumimi te për të vitaminave dhe mineraleve, dhe me thënë, është i dëmshëm sa aq edhe mund tjetë i dobishëm për një person, sidomos për personat që janë me smundje kronike. Profesoresh, si e kishit komentuar këtë, ju thatë në fillim përmendët se normal kemi dozë të caktuar, po nuk e di sa e dini, kam informacione se për shembull kemi dëgjuar se vitaminin C duhet ta konsumojmë qoftë përmes shtrydhjes së limoneve apo por më tepër dhe më lehtë kemi nëse marrim tableta, po marrim ndoshta në sasi të shumë, dhe me thanë, më tepër se që preferohet edhe në kushte shtëpiake. Një vitaminën C, dhe me thanë, kur si preventiv, mund të jetë në dotat në 200 mg, në 500 mg në ditë. Mirë po, në qoftë se ne të i kalojmë nivelin e me marrjes së vitaminës C në organizëm, atëherë mund të vijë paraqitje efekteve anësore. Për shembull, te pacientët me smundje të veshkëve, te pacientët të cilët kanë gurë në veshkë, në marrjen e dozave të larta të kalcium, të vitaminës, mund të vijë paraqitje edhe oksalateve dhe paraqitje e kurve përsëri në veshkë. Vitamina. Gjithashtu të pacientët për shembull që bëjmë pirjen e duhajt edhe këto, duhet të marrë sasi më të madhe të vitaminës C, sepse pirja duhajt e ngadalëson përthithjen e vitaminës C. Këtë pacient që përdonin alkoholin, më të këto pacient, alkoholin së duhere e eliminon më shpejt, më të vitaminën C në urin, edhe në qëfëse ne bëjmë dhe një test, duhet të kemi kujdes se testet, në bëthon, analizat, në qëfëse i bëjmë analizat, duhet të kemi kujdes se malja e dozave të lartë të vitaminës C bëjnë ndryshime të rezultatit laboratorike. Po, nuk e di një, po, se ndodhë, po. Sepse bën acidifikimin e urinës. Nëse ju pyesim si farmacisti, ju do thoni po, vitamina D mund t'i konsumoni. Nga ana tjetër ne kemi edhe vitaminin D që është natyral, domethënë, mund ta marrim përmes rrezeve të diellit. A mund ta bëni një krahasim sa kohë duhet të qëndrojmë në diell pa u djegur apo jo? Apo si funksionon ajo që të kapim, domethënë të marrim vitaminin e nevojshëm, sidomos atë D. Vitamina D është një vitaminë, domethënë që ndryshon ndjesinë dhe si vitamina e diellit. Po. Të cilat e marrim nga ekspozimi i rrezëve të diellit, nga rrezëve ultraviolete. Për të marrë një sasi të duhur të vitaminës D, shmi që në çdo ditë që të ekspozohemi në diell 15 deri në 30 minuta.
mirë po kërkesat tona për vitaminën të janë më të larta, edhe jo gjithë do kusht, me thonë, mund të konsumoj vitaminë D. Personat të cilët kanë nevoj për marjen e vitaminës D jam fmi, për shumë fmi të moshtë të cilët janë të cilët ushtjen me djinë, me sëse përse qumshti i nanës ka një sasit të vogël të vitaminës D. Tjetër edhe fëmijët të cilët nuk ekspozojnë, zakonisht në përqerë dhe në përshpi dhe këto dhe me thanë kanë nevoj për marjen e vitaminës D. Disashtu kanë nevoj edhe personat të cilët punojnë në ambientet të mbilura. Tjetër kanë edhe personat e moshuar kanë nevoj për marjen e vitaminës D, përshka kësa ato shumë pak, përshka gjendjeve komorbide, përshka smundjeve kronike, shumë pak ato të më thënë lëvizi, dhe shumë pak ekspozojnë në ndilë. Gjithashtu këto kanë dhe problem se vitamina D, kur meret në organizm nga rrezet e dilit, dhe me thënë lëkura sintetizon vitaminën D, nga rrezet ultraviolte, edhe pastaj veshka, në veshkët e shëndron vitaminën D në kalcitrol, i cilin është i nevojshëm për organizmin tonë. Të pacientët e moshuar, këto zakonisht kanë probleme me smundjet e veshkës dhe prandaj, to në me thonë, nuk mund të ta shëndrojnë në formën aktive atë sa duhet, edhe të pleqët që ka një receptor të cilët gjenë në lëkurë, të cilët bëjnë këthimin, shëndrimin e rezervu ultraviolte në vitamin D janë të në numër shumë të urët dhe prandaj, këto pacientët e moshuar kanë nevoj për marjen e vitaminës D. Normal nuk mund dalim apo jo në orat e pas D. Në djetë, me thonë, mund të dalë në orët para orës 11, edhe në bas dite pas orës 4, dhe me thonë, kërë rizet nuk janë aqë të forta dhe nuk kanë një efekt kancerogjen. Vitamini B disi konsumohet? Edhe vitamina B12 ka një rol të rëndësishëm, vitamina D ka një rol të rëndësishëm në sistemin unitar, sepse ndikon në makrofagët, dhe me thonë i stimulon ato që të luftojnë me agentët patogjenë, virusët apo bakterit. Po, zdo me thonë që tani vetëm se COVID-19 kemi të bëjmë, po zakonisht është mirë, kënë jo rrashisht të... Konsumimi vitaminës D gjatë kësaj periude, është shumë rrashisht, sepse ka disa të dhëna, ku këto gjenjet komorbidit, si që është hipertensioni, diabeti, dislipidemi të ndryshme, smujet e zemrës, të këto pacient është vërrejt se ka munges të vitaminës D. Ta shkëto gjenje komorbide, edhe në praqinë e situatës COVID, këto pacientët, dhe me thonë, janë më tepër të rënduar, edhe prandaj të këto pacientët japën në doza më të larë të vitaminës D, për qëllim që të rrisin imunitetin, edhe që... Ne, do me thëmë, planifikojmë gjithë ata që munden shkojnë, do të thëtë kjo që do kemi mjaftushim vitamin D nëse eventualisht 5, 7 apo 10 ditë që ndrojmë në bregdeliku dhe rezite. O, do të kemi mjaftushim vetëm për një periud të shkurë, sa do të që ndrojmë në atje, pas taj vitamina D në duhet gjithdo herë, jo vetëm për atë periud. Po, dhe ridikur e di se vitaminin D gjatë stinës e verës nuk në... sugjeronin asë mje këtë asë për fëmija, vetëm nëse eventualisht kanë munges. Para që gjeni kësaj situatës COVID, më mendoj se duhet përsëri marja vitaminës D, sepse kufizimi i lëvizjeve tani, mos qëndrimi në djel, më mendoj se ka nevoj organizmit për vitaminën D. Shka me vitaminin B? Shumë e përmendin. Nuk dikon në aqë në imunitet. Në imunitet nuk dikon? Ja. Ma te provës vitamina C, edhe vitaminit. Edhe vitaminit. Shumë që është, duzën, kërkjat më të lartë atë vitaminave. Në regu. Kemi magnezi, tashkë më te për mineralve, duzën, më te për kërkot magnezi. Magnezi ka një rol të rëndësishëm në sistemin imunitar, në disa monina. Duzën, magnezi është shumë, është një mineral i cili vepron në pjesë të trujt në hipotalamus. Hipotalamusi është një i cili kontrolon funksionin e gjëndës mbiveshkore edhe timusi. Ta shto di gjëndra prodhojnë di hormonit të stresit. Anë hormoni adrenalin edhe hormoni kortizol. Ta shme para që gjithë në situatës e të COVID, ne vërrem se shumë me thanë dikon, kemi parqitet e angstit edhe të stresit.
Tash, në që se marëm doza më të lartë të magnet, atëherë do të arrim që këtë situatë që ta zvoglëm, sepse këto ndikojnë në nivelin e hormoneve të stresit. Por mos të harrojmë, dhe me thonë, para se të androjmë temën, përveç... mos të harrojmë, theksojmë se gjatë gjithë kohës për çdo përdorim duhet konsultohet mjeku, apo jo se duhet dim sasinë sa të konsumojmë, cilat raste, por kemi edhe efekte negative të cilët i përmendet disa ju tash pakës më parë, por jo të gjitha normal, dhe me thënë gjatë gjithë kohës në konsultim me mjekët, apo jo? Në konsultim me mjekun, po. Gjithashtu magneziumi ndikon edhe tek përgjumësia. Zakonisht situata stresuese kanë si simptomën më njëmë dhe thonë kam përgjumësi. Pagjumësia, stresit, të gjitha këto ndikojnë në imunitetin. Me thënë, e zvoglojnë imunitetin. Përmendet pagjumësi? Magneziumit, me thënë, marja e magneziumit i përmirëson situatën e pagjumësit, me thënë, duke mundësuar një gjumë më të mirë gjatë natës, më të gjatë. Ajo pasen stimulon kushimin e trupit. Përmendet pagjumësine, me thënë se jeni farmaceute, me thënë, vjen pyetja me njerë e shfrytëzoj rastin, të flasim qka me... keq përdorimin e qetësuesve. Jemi në një gjendje kur jemi me të vërtet stres, nakt, dikush ka raste kur për shembull absolut nuk e shohin si probleme dhe gjendjen momentale dhe krejt, s'ka nevojë për asgjë thjesht, por kemi edhe persona tjetër të cilët janë në ankth gjatë gjithë kohës dhe disi e menaxhojnë situatën duke përdorur qetësues. A ne e dimë se kemi shumë lloje të qetësuesve të cilat nuk duhet i marrim, domethënë pa u konsultuar me mjek. Cilat janë? Ka kërkesa të këtilla? Ka kërkesa të mirë, po janë kërkesa pak më të vogla, dhe me thënë krasim, në banatore janë kërkesa më të vogla, sepse farmacisti nuk ka drejtë që të jepë qetësues, ose anksiolitik, nuk ka drejtë që të jepë pacientëve, mirë po farmacisti që farbon, dhe me thënë, i sugjeron mjekut, këshilla, dhe me thënë, sikur psikoterapi, në që fëse ka stres, ka angst, dhe me thënë, të ndryshoj të bëjnë një aktivitet tjetër, aktivitet fizik, ose hesin aer të pastër, edhe i sugjeron pacientit që të konsultohet me mjekun profesionist, me të më njënë psikiatrë dhe psikolog që të bëjë të shvegu, kur thoni profesoresh se në farmacisi nuk mund të marim, po, është të vërtit, me gjithse ndodhë që ndonja barnatore, dhe më thonë mund të japë varësisht, kemi shumë rralla, por, më saroni, se këto qetësue si konsumojnë personat të cilë, dhe me thënë, mund t'i marrin nga pleqt, nga më të moshuarit, nga prinderit, nga se ata e kanë do mëzdoj, kanë ato recitat e veta dhe disi edhe nëse... Unë mendoj së është gabim, pasi se në që se kime gjenë të pagjumësi. Letë themi që eventualisht që ja, nuk merë askush, po qka nëse marrin, si do të ndikon dhe pse nuk do të t'i marrin dhe si t'i përdorim nëse veq i konsumojmë se... Por në rastit e pagjumësit, me thënë, më të e për duhet që të trajtojnë me regjim higjenit dietetik, me thënë, dhe duhet të shohim arsyen pse vjen dritë e pagjumësia, cilë qenë shkaktarët që vjen dritë e pagjumësia dhe të mjekojmë në shkaktarin në fillim, pas taj në që fësën është pirja e kafes, ose duhajt, ose qimin orë të gjatë në televizori, ose pushimi gjatë ditës, shumë i gjatë, po. Prandaj duhet që të ndryshem stilin e të kemë regjim në gjithë. Po përveç pagjumësia, doktore, profesoresh, kemi këto dhe një farë loj depresioni, beso? Edhe si depresion është, dhe me thënë, është një dukuri që është e shpaqët. Në këtë rast, me thënë, ndikon edhe në pagjumësin, edhe në depresionin dhe në stresin që një paracitet. Rego, jemi në minutat e fundit, profesore, shqiri ju do e kishit rumbullaksuar, dhe me thënë, këtë emision qoft në aspekt mirë mbajqës imunitetit, nëse eventualisht keni do një këshirë, qoft për të fëmijat, qoft për më të moshuarit, për ne të moshës mesatare, të rinjë, disi e kalojnë shumë lekë gjithë do situatë, po ja që... Po, unë këshilojtë me thanë që për forësimi imunitetit, duhet të bëhet, me thanë, duke sa më pak stresë në punë, ose më pak lodhje, marja me aktivitetet fizike, esenar të pasër, ku kemi konsumimin e oksigenit, dhe marja e ushqimeve në përmjet një dietet pasur me vitamina dhe mineral. Në qëse ne nuk kemi mundësi dhe me thënë të marim ushqimin me vitamina dhe mineral të pasra, atërën është mirë që të marim në form të suplementeve ose shtesarim.
Unë do të sugjeroj të më thonë më tepër të merret përsëri vitamina D edhe vitamina C, sepse ka një rol shumë të rëndësishëm në sistemin imunitar. Si dhe prej mineraleve duhet të merret kalciumi, magneziumi, zinku edhe seleni. Mirë po, edhe këto çdo herë duhet të jemi në konsultim me mjekun, por rastësisht se kanë edhe fetë ansore të tyre. Jeni farmaciste, një sqarim. A që është i kërkuar, dhe me thonë, infuzioni nga pacientët, shkojnë edhe në mënyrë vetanake i marin, kush i pin, kush i vendos. Besom një, dhe me thonë, janë gjërat cilat dështa nuk e dija i dini ju, po ju besoj që ju i dini shumë mirë se unë edhe unë për e marë guximin tani ti përmendi këto gjëra, dhe me thonë, edhe në emision të drejtë për drejtë. A mund në sharoni se qëfar në të vërtet unë sa e di është një thjesht një uj i destiluar me... Në tretje fiziologike është, me glikos ose me kripë. Ose me kripë. E, tash, këto kemi probleme, se persona që kanë shtypje të lartë, do me thonë, nëse nuk gaboj, nëse marin me kripë, mund shtypje. Po, nga nga tjetër ata që kanë diabetin, zdi, sa gudzojnë të marin glikos. A mund në sharoni në në kushte shtëpijake, si mund të api në vend se kërkojmë, dhe me thënë, të insistojmë të mjekët, se mjekët po ankohen nga pacientët po thonë vinë, marin infuzione. Nuk e paskëm këtë informacion, me tesh varë në një të tove në shkupë po. Jo, kjo është gjithë kundi dhe pacientët kur vinë kërkojnë infuzion, infuzionin nuk e marën vetëm si infuzion. Dhe akumisht marën infuzionin me vitamina, marën infuzionin me ndo një antibiotik, në që fëse kanë nevoj për ndo një antibiotik. Këto pacientët që nuk kanë ndo një infekcion bakteriatik, këto pacientët vërem se marën infuzionet me vitamin, më tepër. Përshka këtë plokshtis, lodhje, që nuk janë mirë. Ta zëmë, nuk, që të mos marin dhe me thënë infuzionit, besom, një kur ju them dhe me thënë, kam jek të cilë të ankohen se pacientët kërkojnë infuzion me nevoj, pa nevoj. Si thjesht një gotuj, me qëfar të apim në shtëpi, nëse mendojmë, a mund të zavendëson dishka, glukozën ose në kushte shtëpijake? Në kushte shtëpijake mund të bëjmë gotë, ajo është një përqindje me thënë 0,5% të kombinojmë me 500 ml ujë. 0,5 gram, me thënë, të sheqerit. Po sheqeri ka dhe glukosë dhe fruktozë, me thënë, ajo të infuzionet janë vetëm me glukosë. Ose infuzionet të tretit fiziologike që janë, dhe këto kanë 0,9 gram, me thënë, kryp, edhe ato mund të i bëjmë me 500 ml ujë. Rego, krejt për fund, profesore, shfarë është ajo që do e këshit këshiduar, ju thatë pakës më parë, po eventualisht ndoshta për momentin një kujtohet diçka tjetër që ndoshta nuk i kam thënë ose nuk ju kam pyetur, a mendoni se duhet ta dim në aspekt të imunitetit, COVID-19, po në përgjësi është tina e verës, alergjit e ndryshme krejt këto, me gjithë se thash nga këndvështimi farmaceu, jo mjekës. Si për fund, ashtë përsëri do të këtheme ato, do të mundohemi në përforcimin e imunitetit, që të mbrohemi nga agjentët patologjik, ose që është rastet ashtë me viruset, ushqim të shëndetshëm, ekspozim më tepër në dilë, me thanë në periudat të saktuarat të ditës, me thanë jo, me thanë në periudën, në mes ditë, me thënë, ku rrezet e dilit janë ashtë të forta, edhe në që fëse kemi paraqitjen e simptomeve, është mirë që të lajmërojmë të mjekuam, me thënë, që në që fëse dishëmë, ose kemi nevojë, ose bëjmë kërkesën e antibiotikve, është mirë përsëri që të lajmërojmë të mjekuam, dhe me mjekët tamë të konsultojemi në që fëse kemi nevoj për marjen e antibiotikve të marëm në që fëse jo atër mësë bëjmë kështë përdorimin e antibiotikve për shkak se mund të vedeti rezistenca e antibiotikve. Po, profesoresh, i falem dirit, erdhën nga të tova, ndatë ko mucuat realizimin e këti emisioni, besoj se gjithar kër do kemi nevoj për këshila dhe informacionit të këtila në aspekt të me thënë të këshillave që kanë të bëjnë me trajtimin e pacientëve, ose mënyrën se si ti kombinojmë, se kemi ne shumë pytje, shumë qështje për të folirë. Shumë, prande edhe unë edhe tjera për mëse dumi, po misioni atë dhe i shkurt. Regull, mëse ju i vazhdoni, nuk është problem, krej që ka mendoni, se kemi edhe probleme tjera për shemë, nuk dim kur duhet i pim antibiotikët para se të konsumë e mushqe. Kemi disa antibiotikë tash kur marën e këto minerale. Osh me nësi se gjatë marës
minerale, me disa antibiotik, to dhe me thonë, to minerale bënë zvoglimin e efektit të antibiotikve. Pra ndaj duhet të konsultohemi me mjekun që marjen e antibiotikve dhe me këto minerale, dhe me thonë, duhet të kemë një interval që mos të videt e ndërveprimi i tyre, që mos të jaurit efikasitet i antibiotikve. Për shembo, kalciumi është, magneziumi, këto janë, dhe me thonë, që ndikojnë në efektin e antibiotikve, edhe të zingut. Atëherë duhet që t'i shmangin këto ndërveprime, dhe me thanë, që mësja ullim e efektin antibiotikve, është mirë që këto preparati marën 2 orë ose 4 orë mas marjes antibiotikve. Po prandaj dhe të pacientë që cilët të përdonin smundje, të cilët kanë përdonin barna për hipertenzion, është mirë, dhe me thanë, përdërmi i kalciumit, magnezit, edhe zingut që të konsultohet në cilat të dohet, cilat sasia të meret, të konsultohet mjeku, vetëm sepse këto bëjnë ulljen e nivelit, ulljen e efektit të barnave të cilat të dhe për. Pasta është një qështje tjetër? Kemi kalciumin, magneziumin, këto, me thënë, ndikojnë të pacientët të cilat përdonin biofosfonatin, me thënë, barnat të cilat janë të cilat përdonin për osteoporosë. Që është një, kemi fraktur të eshtëve si pasoj dhe dësisë dobet të eshtëve, këto është si pasoj mungesës e kalciumit. Te këto pacientë me të marja e kalciumit me biofosfonate, këto bëjnë ulljen e efektit të biofosfonateve. Dhe me thënë, atër ne nuk kemi efekt të këtire banë, kotë se i marëm, prandaj te këto pacientë duhet kemi kujdes të si bëjnë dozimi i kalciumit dhe magneziumit. Kemi raste kur për shembull ndoshta duke trajtuar gjithashtu edhe vitaminën D, për shembull kur e marrim duhet kemi kujdes sepse vitamina D e bën sithjen e kalciumit. Dhe tash në qoftë se kemi raste ne ku kemi rritje të nivelit të kalciumit në organizëm, atëherë faktikisht një efekt anësor të pacientët me smundje të veshkëve, për shembull, dhe aty do të kemi kujdes marrjen e vitaminës D. E prandaj desha domethënë doktore shumë më tepër të na sqaroni edhe këto çështje që janë domethënë efektet negative se është rregull gjithë neve duam dhe po marrim ndoshta në një mënyrë apo tjetër vitamina, po i kam kanë edhe efektet negative, po te pacientët me smundje të veshkëve duhet të kemi kujdes sepse vitamina C rrit nivelin e kalciumit dhe me këtë vjen te ngurtësimi i arterive. Edhe kjo më pastaj mund të shkaktoj një dështim të veshkëve, mund të shkaktoj një dëmtim shumë serios të veshkëve. Prandaj duhet kemi kujdes të këto pacient marjen e sasisë të vitaminës D. Tjetër këtu kemi edhe një, duhet këtu të bëm një balansimin e osteodistrofis, është një gjenjë smundje e eshtrave ku veshkët nuk mund që të bëjmë balansimin e fosfateve edhe të kalciumit në organizëm, nuk mund të mbajnë nivelin e dur të fosfatit edhe të kalciumit në organizëm, pra ndaj të këto pacient duhet kemi kujdes. Tjetër, maljen e kalciumit me banat që të përdone për në qërgullimet e funksionet e gjendës tiroide, për shumë të kë levotiroksina që është. Me të marja e kalcimit e bënë ulljen e efektit të levotiroksinës. Pra ndaj duhet kemi kujdes, me të thonë, dhe pse janë vitamina dhe minerale, duhet kemi kujdes gjatë marjes të tire, për shkak se ato ndërveprojnë me barët, me të thonë, ulljen efektin e barëve. Banat të cilët përdoren për smujët e për shtypjën e lartë të gjakut, te këto barat në marja e kalciumit dhe marja e kalciumit dhe magnezimit mund të bëj ujën e efekt të tiret. Përse mund të kjovë se ne marim magnezium dhe kalciumit dhe marim banat të cilët rritjën e shtypjën e gjakut, atër do të kemi ujët e efektit të banat të cilët meren për shtypjën e për ujën e presionit të gjakut. Përse mund është amlodipina, verapamili. Mos i përmeni emrat, ju, doktoresh, se mund gjobohem, sinqeresh, nuk e di si është regulli, por... Jo, ato janë, dhe me thonë, janë... Nuk di me gjenerik. Une, kur po shef, kur po i dëgjoj, s'po di. Une pranoj se nuk di se cili është... Janë emrat gjenerik, se nuk janë farmacista. Kemi drejt, dhe thonë, emrat se pasaj mund bëhe si dhe marketing... Po, një tjetër gjë që ja i përmendet ilaqet për shtypjen e lartë të gjakut. Kemi personat të cilët heri marin, heri konsumojnë, heri ndalin. Si mund tjetë, dhe me thënë, përfundimi i, ose thënë më saktë, mund të kenë probleme shtesë nëse eventualisht nuk janë të regullt. Se, kam të gjuar që në person që... Duhet të jenë, dhe me thënë, e regullt. Në që se bëjnë ndryshimin e, dhe me thënë, ndërprejet e tira, atë duhet kemi dhe pasojt e tira, sepse
hipertenzioni është një nga shkaktarët numër një për gjithë smundjet kardiovaskulare. Se besomni, do me thënë, kemi persona, njoftë persona, tregojnë edhe mjekët, tregojnë se pacientet, për shemblë, fillojnë dijen më mirë, absolut, ndërprejnë, pas taj prap pas disa muaj, vëse disa jave fillojnë. Do me thënë, edhe ju si farmaciste... Unë sugjeroj, do me thënë, këto duhet që të përdojnë regullisht, për si e se hipertenzioni është në dëshkaktarët numër një, do me thënë, që gjendër të paratitja e smundjive tjera të zemnës. Definitivisht pa e përfundojmë emisionin. Ju faleminderit që ishit sonte në Provita. Shpresoj se do bashkëpunojmë edhe herave tjera, me tema tjera. Dhe ju uroj sukses në punë. Dhe besoj se sa do kudo... Me gjithë se ishte hera e parë dhe si këmë gjithësoj tema. Gjithë shka ishte në regullë, i morëm informacionet që na u deshtën, që të dyjat vendosën flasim, për me thënë se si të... si dhe mi tani, si të mbrojmë imunitetin, qëfar të konsumojmë, për edhe qëka të mos se të projmë, apo jo, se mund kemi edhe efekte negative edhe nga këto vitamina, qoftë që janë, dhe me thënë, të sugjeruara, ne duhet të dim, pa u konsultu me mjekon, dhe me thënë, nuk duhet të konsumojmë edhe vitamina dhe minerale, nuk duhet të konsumojmë, pasi që edhe ato ka efekte tansore, ndërve primet me bana tjerë, kështu që ne nuk i dim ato dhe ne mendojmë se duke... Zakonisht e pacientës të veqen me gjendje me komorbiditetet të ndryshme, me thonë me hipertension, me diabet, me dislipidemi të ndryshme, për shembo vitamina C, ndikon të këto pacientë, për shembo të pacientës me diabet, në që fëse marën sasit vitaminës C, dhe pa sasit të latë vitaminës C, atër mund të vejt direkt i rritja nivellit të sheqerit, të glukozës në gjatë. Kemi komplikime, jo rasishtë... Pranda e duhet gjithë herë kujdes, jo të kesh përdori dhe përdorimin antibiotikve, vitamineve të mineralve, në me të nëmë, sepse edhe ato, edhe pse janë vitamine dhe minerale, ndikojnë në sistemin imunitar, mirë po kanë edhe efekte të ansojtë të shmire. Jo rasishtë, profesoresh, juftova në emision që të najsharoni këto nga se kemi folur neve, edhe për Covid, edhe për smundjet e tjera me shumë mjek, ekspert dhe fushave të ndryshme të mjekësis, por me qenë se kjo është emision i fundit, desha s'paku të adim si të konsumojmë nëse veç vendosim që ka të konsumojmë, ose të në mësak të... Tasë në kone fundit janë disa, do produsit farmaceutik, kam pregat disa formulime të cilët përmbane dhe kalciumin, magnezionin, zingun, edhe vitaminën D. Me thonë që të gjithë to që i plësojnë nevoja të organizmë dhe janë me doza atë që i duhet një organizmi, dhe me thonë po, gjithë një me konsultime mjekën, po, ju falim derit, profesorish, presoj se sërish dhe ju kemi në Provita, ju falim derit. Ju falim derit edhe ju, ju falim deroj edhe juve shikues të ndëruar, që gjatë gjithë kohës keni qëndruar me emisionin Provita, duke shpresuar se keni pasur qëfar të dëgjoni dhe do në ndishtni, dhe me thënë, edhe në ciklin e ardhshëm dhe deri atër shpresoj dhe uroj që të jeni, dhe me thënë, të shëndosh, por gjithësësi edhe të zbatoni gjitha ato rekomandimet të cilat përmes emisionit Provita, mjekët, ekspertët të fushave të ndryshme ju kanë këshiluar dhe ju kanë informuar se si të sidhemi në këtë ko pandemije. Me shprej se do përfundoj kjo pandemi sa më shpejt, unë ju përshëndes dhe ju lë takim të sërishëm në ciklin e arshëm. Diri atër pra, mirëmbeqë.